Në fakt, Lili, si që the dhe ti, ka, policia në fakt ka marrë një sërë masa arsa I përket dhe sigurisë vizitës e presidentit të Ukrainës, Volodymir Zelensky, po ashtu dhe sa I përket samitit që do mbahet në Tiranë për dy ditë, sot dhe ditën e nesërme. Duhet të themi se janë forcat të shtuara policie mbi 1500 efektiv të cilët janë angazhuar në teren për mbrojtjen dhe sigurinë e vendit ku dhe do të zhvillohet samiti I sotëm, sa I përket rrugëve të bllokuara, ata janë bllokuar që prej mbrëmjes së djeshme, ndërkohë që gjatë ditës së sotme siç mund ta shikoni që nga sheshi Skënderbej dhe deri në bulevardin Nën Tereza nuk lejohet qarkullimi automjeteve apo edhe lëvizja e kufizuar e këmbësorëve. Gjithashtu nga ana tjetër sa I përket nga rruga e Urës së Dajtit e deri në fund të bulevardit Nën Tereza nuk lejohet në fakt as qarkullimi dhe as lëvizja e këmbësorëve të cilët janë të pa autorizuar për të futur brenda perimetrit të sigurisë. Siç mund ta shikoni janë bërë disa blokada, le të themi, me hekur për të mos lejuar jo vetëm lëvizjen e automjeteve apo dhe qarkullimin e tyre, por gjithashtu dhe lëvizjen e kufizuar të këmbësorëve. Ndërkohë disa rrugë të tjera të bllokuara janë rruga Elbasanit, rruga Mustafa Matohiti dhe disa rrugë të tjera të cilat në fakt përshkrojnë dhe vendin ku do të zhvillohet edhe samiti I ditës sotme, ndërkohë që mbrëmjen e djeshme për shkak të mbërritjes së delegacionit Ukrainas apo edhe mbërritjes së vetë presidentit Volodymyr Zelensky, rruga që përshkron rruga kryesore që përshkron aeroportin Nën Tereza ka qenë e bllokuar dhe nuk është lejuar qarkullimi I automjeteve për sa kohë që lëviste dhe delegacioni. Kjo në fakt do të jetë bllokuar dhe gjatë ditës së sotme, Lili, në momentin që delegacioni Ukrainas do të niset përsëri në aeroport ku dhe do të ikin. Ndërkohë që rruga e cila siç e përshkrova nga sheshi Skënderbej deri në fundin e bulevardit Nën Tereza dhe rrugët të tjera të cilat e përshkrojnë në fakt këtë vend do të jenë të bllokuara gjatë ditës së sotme deri në fund të samitit edhe ditën e nesërme sa I përket orarit që do të mbahet në samitin e për Ballkanin Perëndimor. Lili